Tek presidenca është vendosur flamuri i shtetit të Maqedonisë së Veriut. Kjo pasi presidentja vendit Vjosa Osmani këtë mërkur priti në takim presidentin e këtij shteti Stevo Pantarovski. Mediat u lejuan të marrin vetëm pamje. Por pas takimit, Osmani e Pantarovski dolën në një konferencë për media. E para e shtetit shfrytëzoi rastin nga aty që të kritikoi BE-n që si pasaj nuk e mbajtën premtimin për liberalizimin e vizave. Derisa e bindur u shpreh se Kosova i ka mbushur tashmë kriteret. Për kundër faktit që Kosova ka plotësuar të gjitha kriteret për liberalizim të vizave, Bashkimi Evropian ende nuk e ka mbajtur premtimin. Në këtë kontekst dua ta falenderoj presidentin Pantarovski që ka qenë zë i qartë pro procesit të liberalizimit të vizave për Kosovën si shtet fqi. E me homologun e saj, Osmani gjeti momentin në katakim për të folur edhe për një çështje tjetër. Ajo foli edhe për grupin e Kumanovës me qëra sta se janë të gatshëm të ndihmojnë Maqedoninë e Veriut për të hapur një hetim ndërkombëtar në lidhje me këtë incident. Mendoj që duhet të presim që procesi të përfundojë në plotni dhe po ashtu që të zbardhen të gjitha rrethanat që kanë të bëjnë me rastin. Për momentin rastin ndodhet në Gjykatën Supreme, dhe pasi të jap verdiktin Gjykata Supreme, juridikisht edhe e zaurohen të gjitha mjetet juridike sa i përket proceseve gjyqësore. Edhe për një çështje të Kosovës me një shtet tjetër fqin, Serbinu diskutua në këtë takim. Severna Makedonia i Kosovës se... Republika Maqedonisë së Veriut e mbështet një zgjidhje të përbashkët, reciproke, që do të kontribuojë për stabilitetin rajonal dhe nuk do të rrezikojë sigurinë e fqinjeve. Në këtë drejtim e përshëndes edhe marrëveshjen që arrit për deskalim të tensioneve në veri të Kosovës, që arrit me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Ndryshe, presidenti Maqedonisë së Veriut ka takuar edhe liderët tjerë politikë.